Pas më shumë se një viti pas arrestimit të tij në Greqi, Lajr Tagjiu do të përballet me drejtsinë shqiptare. Rreth orës 14 të kësaj të mërkure, ai u dorëzua në Kakavie nga autoritetet greke në palën shqiptare, e cila në masa të larta sigurie kreu shoqërimin e tij. Megjithse me një kalvar të mundimshëm gjyqësor, autoritetet shqiptare bindën Greqinë të bënte dorëzimin e Lajr Tagjiut, i cili u arrestua në Janin në maj të vitit kaluar pas 6 viteve arrati. Ai lëviste me dokumente të falsifikuara me identitetin e një georgjani. 32 vjeçari është dënuar në mungesë me burgim të përjetshëm për një sër veprash penale si grupi strukturuar kriminal, vrasja në rrethana cilësuese, mbajtja pa leje e armëve e të tjera. Ai akuzohet si autori i vrasjes së ndodhur në tetor të vitit 2017 në Lushnje, ku humbën jetën Jurgen Hoxha dhe Zamir Latifi, ndërsa Xhulio Shkurti mundi të shpëtonte. Në këtë atentat u plagos dhe Marius Xhepaxhiu dhe Bujar Turku. Në këtë vrasje, ai bashkëpunoi me Orges Bilbilin dhe Anterio Kaloshin. Hakmarrja e ka zënë fillim me herët, pasi banda e Aldo Bares i ka djegur shtëpinë xhaxhait Lajr Tagjiut, e më pas, në janar të vitit 2005, është vrarë djali xhaxhait Lajrtit, Klodian Haxhiu. Pas masakrës së Lushnjës, vrasës i tuar atisën, derisa njëri pas tjetrit ra në duart e policisë. Anterio Kaloshi u arrestua më 13 gusht të vitit 2020, pasi bashkë me disa persona të tjerë qelluan me armë zjarrin në drejtim të hotel Volorekës në Pogradec, ndërsa ishte shpallur në kërkim për masakrën e Lushnjës. Ndërsa Orges Bilbili u kap më 10 prill 2020 në zonën e Xhamblikut në Tiranë. Ai u plagos nga një punonjës policie pasi nuk ju bindte urdhrit për të ndaluar. Arrestimi i Artan Tafanit rëndoi pozitën penale të Lajr Tagjiut, i cili e akuzoi për 6 vrasje të tjera, mes tyre dy të ndodhura në Greqi. Mes vrasjeve për të cilat lakohet emri Lajr Tagjiut është ajo e Fridban Xhaferit, Alban Smakut dhe Çajup Selimit.